Po, atëherë kushtrojmë kemi lëvizur, pra nga Vitia u kthyem prap në Ferizaj, më konkretisht po qëndrojmë bashkë me Ndritin në qendrën e votimit me kusht në këtë komunë, që është e vetmja pra një qendër e votimit e përmenda dhe më herët shkolla e muzikës Çesk Zadeja dhe pra e njëjta është si qendër për votim me kusht për qytetarët që gjenden në Ferizaj dhe nuk kanë pra mundësi të votojnë në qendrat të tyre të votimit, e kanë këtë mundësi 600 persona mund të votojnë në këtë qendër votimi, ndërsa deri në këto momente sa po flasin, mbi 35 persona kanë shfrytzuar të drejtën e tyre të votës për të votuar në këtë qendër që është me kusht me gjithsej 3 vend votime. Ndriti mundet më tragu 3 klasat më mbrapa pra, janë me vend votime, klasa 2 janë në të majtë dhe dera hapur në anën e djatra, të 3 po shërbejnë për qytetarët të cilët pra do të vinë dhe do të votojnë në këtë komunë me votim me kusht. Vlen të përmendet gjithashtu që në këtë qendër të votimit nuk kemi parë zyrtar të policisë së Kosovës që janë duke e monitoruar pra procesin e votimit, gjithashtu nuk kemi parë as ekipe të këtësit sa i përket energjisë elektrike, për shkak që ata kanë thënë që ne do të jemi në secilën shkollë dhe në secilën komunë për t'i parë se si do të shkoj pra e gjithë gjendja me energjinë elektrike në ditën e zgjedhjeve, por nuk kemi parë asnjë prej zyrtarëve të Kecit që kanë ardhur për ta parë sa kanë probleme apo jo në këtë shkollë, në këtë qendër të votimit. Mirpo ajo që kanë thënë nga qendra dhe nga menaxheri që nuk është momentalisht këto, kanë thënë që deri tash nuk kanë pasur ndonjë problem me energji elektrike ose ndonjë problem të llojit të ndryshëm, për shkak që numri që kanë ardhur për të votuar është theme mesatar, për shkak që 35 vetëm mbi 35 persona kanë shfrytzuar të drejtën e tyre të votës me kusht në këtë shkollë, pra në shkollën e muzikës. Po lusë Ndritin me marrë kamerën dhe mi u tregu pak a shumë se si është duke u zhvillu procesi i votimit në këtë qendër të votimit, për shkak që e njëjta pra është me kusht po e përmende prap dhe po shërben për qytetarët të cilët vinë dhe ju drejtohen kutive të votimit kryesisht nga vendet e tjera që nuk e shfrytëzojnë të drejtën e tyre të votës pra në vend votimet, në qendrat e votimit ku ata janë përgjegjës. Momentalisht nuk ka në këtë vend votim qytetarë të cilët ju është drejtuar kutive të votimit, po e shohim kutinë e votimit me kusht që i ka disa flet votime brenda dhe pra qytetarët e kanë shfrytëzuar të drejtën e tyre pikërisht në këtë qendër të votimit në komunën e Ferizajt. Gjithashtu nga një qendër e votimit me kusht është edhe në komunën e Kaçanikut, në komunën e Hanit të Lezit dhe në komunën e Vitis, ku të gjithë qytetarët që nuk mund të votojnë në vendet ku ata janë të përcaktuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve mund t'ju drejtohen pra qendrave të votimit me kusht në këtë komunë. Mirëmëngjes, jemi drejt për drejt. A mundesh? Ka dhe qytetarë pra që nuk duan të tregojnë se ku e kanë qendrën e votimit dhe ku po votojnë, po e shoh ka diku tjetër. Nuk e di, Zoja është e gatshme me na tregu se si shkoi procesi i votimit? Drejt për drejt jemi, veç nëse, jo, nuk duan personat të deklarohen se nga cila qendër e votimit janë dhe a kanë shfrytzuar të drejtën e tyre për të votuar me kusht. Kushtrem po e kaloj linjën në studio nga këto pra, nga qendra e votimit me kusht në komunën e Ferizajt.